Forca aerore ka plot. Për shembull, për çfarë kam fluturuar në thirrjet A-10 Thunderbolt, për shembull ka BM-in Warthog. Mas partin parën misioni se ka këtë aeroplan ose për shembull dhe një mu forcat të tokave, krejt se mbor diçka keq dhe një vyn diçka se të blaku diçka, na nim na leg edhe veç na thirrën vim na çatë tani mojnë sa na vyn edhe tani veç pritim derisa hargjitim gaz. Pra, fluturon në zona më tulta, më poshtë, jo në lartësi ma ultë pe krejt aeroplanat se janë në ushtri, deri ka një për shembull 50 metra përmi tokës, jo më shumë. A ka adrenalin për shembull me fluturumet, ka shpejtësi të madhe? Për këta planë që dheqi është ma ka dashme për këta planëve, puna se jetë fluturu ka që nga tokës, vjen që jetë shku shumë ma shpejt. Edhe është ka plëtër adrenalin për atë punë, edhe të vizit ka që nga tokës, edhe të ikë pej brejave